Famëlitari i kishës ortodokse në Shkodër Ad Nikola Petani përcolli mesazhin e tij me rastin e fesë së Krishtlindjes. Në fjalën e tij, Petani theksoi se kufizimet e pandemisë do kenë dhe efekte pozitive për të vlerësuar sa rëndësi kanë disa gjëra. Kufizimet për shkak të pandemisë do të kenë edhe disa efekte anësore pozitive. Para së gjithash, ky është një rast për të vlerësuar se sa shumë rëndësi ka në jetën tonë shpirtërore dhe shoqërore ato gjëra që besimtarët i konsiderojnë të vetëkuptueshme. Si për shembull, mundësia për të shkuar në kishë, kur duam për të lutur, për të marrë pjesë në shëmbesat fetare dhe misteret e kishës. Këtë herë bëhet fjalë për një lloj tjetër kreshë dhe ushtrimi. Të imponuara nga kushtet e jashtë, ne të kremte, ndoshta do të jetë me pak shfaqje sipërfaqësore, si zhurmë shurdhuese të pruar dhe elementet e tjerë që kanë ndërtuar brenda saj, me synim kryesor fitimin dhe lavdin tonë të kotë, duke t'i interesuar kuptimin e vërtet të kësaj kremte unike. Do t'a kremtoj me thjeshtësi, me privim, por e me dhimbje për ata që kanë ndërruar jetë të vetmuar dhe për sa mbijetuan me sidhërimit dhe shkërimit të tuturuar nga vështërsitë të shumëllojshme. Me gjithë këtë tjetërsim që na kërcënon, në të kremten e Krishtlindjeve mbi zëtërën gjithmonë ngjarja unike, ardhja edhe prania e birit dhe fjales e Perëndis. Krishti nuk vjen si vizitor për të na përshëndetur tërë mirësjellje e me pas të largohet pa u ndier. Ai vjen të qëndroj me ne. Ky është kuptimi i fjales Emanuel, që do të thotë Perëndia është me ne. Nuk vjen si njeri pushtetshëm për të na hequr lirinë, duke na imponuar vullnetin e tij. Ai vjen si një foshnjë, duke ndarë me ne privimin e të qenit e huaj dhe me buzëqeshje dhe me shpresë. Vjen që të qëndroj bashkë me ne. Ai është me ne jo vetëm në këtë kohë, por edhe ku gëzimesh dhe suksesesh. Kur kemi shëndetin e mirë dhe marrëdhëniet harmonike me të tjerët, ai vazhdon të qëndrojë mistikrisht me ne, edhe për yllat e tur përta ku ne ndodhemi. Kur çënjen tonë e stërmundojnë hidhërimet, dështimi dhe sëmundja. Ky mesazh optimist i Krishtlindjes është i pastër si diamanti, pa zbukurime të shumta, pa veshje me ardh dhe ambalazhime maramense. Si vjet duhet të nxjet në pa dhe të përjetohet në mënyrë të veçantë, jo si kujtim i thjesht i një foshnje që është i denjë për të dashur, por si mesazh vetëmtar shpresës.